Një foshnjë është hedhur në koshin e plehrave nga nëna dhe nuk ka arritur të mbijetojë. Një rast i rëndë ka ndodhur në Ferizaj, ku një paciente ishte paraqitur në spital me ankesa për obstipacion dhe në një moment ka hyrë në tualet duke e mbyllur derën. Pas insistimit dhe presionit nga stafi mjekësor, të cilët kishin dëgjuar zërin e foshnjës, derën e kishin hapur. Nëna kishte prerë kordonin e foshnjës dhe e kishte hedhur atë në koshin e mbeturinave në një gjendje të rëndë hipotermike. Menjëherë janë ndërmarrë masat emergjente për trajtimin e nënës dhe foshnjës, të cilat janë transferuar në repartet e gjinekologjisë dhe neonatologjisë. Ekipi multidisciplinar, me përfshirjen edhe të anesteziologut, kanë filluar menjëherë të gjitha procedurat reanimatore. Sapo është konstatuar rasti, stafi shëndetësor ka njoftuar organet kompetente, përkatësisht Policinë e Kosovës. Foshnja është pranuar në gjendje shumë të rëndë shëndetësore dhe janë ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme reanimatore nga ekipi multidisciplinar i spitalit. Pavarësisht përpjekjeve maksimale dhe trajtimit intensiv nga personeli mjekësor, foshnja ka ndërruar jetë. Lidhur me rastin janë njoftuar Policia e Kosovës dhe Prokuroria, të cilat kanë iniciuar hetimet. Në procedurë janë përfshirë edhe inspektorët shëndetësorë dhe ekspertiza mjekoligjore. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajetë i foshnjës është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore në kuadër të procedurave të mëtejshme hetimore. Spitali i Përgjithshëm i Ferizajit është duke bashkëpunuar plotësisht me organet e drejtësisë dhe institucionet kompetente për zbardhjen e plotë të rrethanave të këtij rasti. Për shkak të ruajtjes së integritetit të hetimeve dhe respektimit të privatësisë së palëve të përfshira, për momentin nuk mund të ofrohen detaje shtesë.